polemika. Është interesante, ndonë jetu fitu, e ka këthuj 4 me 2, 4 me 3, është bo diçka, jo mësë është bo, është mobilizu e kipa. Është mobilizu e kipa. Me këthuj rezultatin. Është gjithë me këthuj rezultatin, është mobilizu e rezultatin ma i keshë futbolet 2-0. Shpreja e lirë, kjo është me një që është merit, është merit e trenerit Dukagjinit, e lejtarëve Dukagjinit. Okej. Edhe është merit komplet e klubit Dukagjinit për këtë rikthim. Bekim me koni ka bushur. Mirë tha, mirë tha. Disa fjalë për këtë spektakël në Malishev. E kemi pa edhe më herët që Malisheva ka qenë ekip e cila nuk ka ditë ta menaxhoj rezultatin, se ka qenë edhe në avantazh edhe mos gabofsha 2-0 edhe kundër cilës ekip kundër Lapit ka qenë të fitu. Lapit, jo, 1-0. Që zbohet penaltia. A Lapit 2-0? Po, 2-0 ka qenë, 2-0. 2-0 edhe... Po, aje penaltia diskutueshme. 3-2, a? 3-2 më zgabofsha e këtën. Dhe kjo është ekipe cila ka vu vetën në presion gjatë kozë, sidomos të rezultati 2-0. Edhe, po Duka Gjini është një ekipe cila këtë vetë është më ndryshe. Po është më qartë, kryon më shumë, del nga njerë edhe prej situatave. Po, tash, krijimi i përvojës prej vitit kalum, krijimi i përvojës edhe në garat evropiane, po prapë se prapë edhe përvoja një trenerit, se edhe Dallku nuk është që i ka 20 vite trener, po prej vitit kalum ka ndryshu kërkesat këtë vit, po. Dhe është një Dukagjin i cili është më ndryshe duke e shfaqur edhe mënyrën e lojës, të që ato me drejtë e tha Leci, ndryshun në pjesën e dy Dukagjini. Ndryshun për shkak se në futën dy lojtarë. Ba me e futën dhe që të vëllaje. Ma që i këtë ma që i ke modin kërë në ke rafishon së lojtë atë të arini lojtë. Beta të e këgjirë. Qo bo? Mani që sa të primi është taj rica. Oloj, rrëku. A ka së vjetë? Oloj, rrëfishon, që të rrëshik me të gjurë. Qa me primi është kë ka zërët? Shumë i se kështë e suka mirë atë nga gjithë. Siguraj në TikTok që një unë e të rrështë i godit. Se jemi shumë bërë. Ndryshoj edhe në... O, tigër. Boni disa zavendësime dhe kjo mendej se ke qelë si i këthimit të Dukagjinit se... Më në shumë pëjtë bërndeshë. O, vazhdo Bear. Oke, Bear. Thëmë drejtë bërë. Shumë a shumë e këmë këshyrë së ndeshën Malisheva me Dukagjinin, shumë atraktive ka qenë për tifozë, se ato gollat që munguan për të jenë... Gollat dhe loja, ishte loja shumë e rrecë, shumë e shrej, nërso loja Lapi me dritën ishte loja shumë e kujdeshme dhe... Stjep ke emocion. Stjep ke emocion, shumë e mirë ke kjo, edhe shumë shpesh e shikojshë. Dukagjinia filloj ndeshës, mjak mirë i kishte dorase për me shenu gollin e parë, po mas ne e murë lojen Malisheva, edhe ku me plot meriti i arriti të shenoj dy golla. Po Dukagjini edhe gjatë pjesës dytë ju anullu një gollë për shka kopsajtë. Ishte edhe një penalti diskutabile, a ishte apo jo penalti, do me thonë, edhe në pjesë parë Dukagjini krijoj, nuk është që nuk krijoj, do me thonë. Edhe anullimi gollit fundit të Santosit. Santosit. Por që më pasu pranua me dha. Jo, anullua. Pjesën e parë ishte. Do me thonë, Dukagjini u vrej që ka shku për fitore. Ketë duke humbë 2-0, po prapë sulmante gjatë gjithë kohës. Ndërso pjesën e dytë, edhe unë mendoj si Beka edhe Lesi që treneri u vrej dora treneri, dhe me thonë, me ndrime, me disa ndryshime, edhe këndë njëherë është edhe fat ato, dhe me thonë, ndryshime që bojnë ata lejtarë, pravërsisht ishin këqë në ato akcione.